Thot Allahu Azza wa Jall ditën e gjykimit, el yawma nakhtimu ala afwahihim, sot do t'u mbyllim gojat e tyne, wa tukallimuna aydihim, do t'na folin neve duart e tyne, wa tashhadu arjuluhum, do të dëshmojnë kamët e tyne, bima kanu yaksibun, për ata çka kanë punuar. Do më thanë, ditën e gjykimit, Allahu Azza wa Jall do t'u mbyll jo besimtarve gojat e tyne, kanë me fol duart e tyne, edhe me dëshmu kamët e tyne për ata çka kanë punuar. A dini pse, o musliman? Bollma me këto goja tona. Bolli na kanë jo të sinqert në këtë dunja, por që ata nuk ka mundësi dhe në heret me provu, edhe pse kanë me provu qafirat. Qafirat para më ndohë, vlazni, para Rabbul Alemin, Azogel, kanë me thajnë qafirat, Wallahi, Wallahi, Rabbina ma kunna mushrikin, Wallahi, Rabbina nuk i na kanë për qafirat, nuk i na kanë për aty një që të kina muhu, edhe para Allahot kanë me muhu, por që ta thëtë Allahu Azogel, ditën e gjykimit ka me thënë, Wad'u men istata'tum min dunillah, thirë në kanë dani, përveç Allahon ditën e gjykimit mos e thirëni. Thirën e kanë dani, wad'u men istata'tum, kanë të mund një thirëni, më ju një mu, min dunillah, përveç Allahon mos e thirëni ma përndihim. Përveç Allahon, ata që si këni thirë kur në dunja Allahon përndihim, idu'u men istata'tum, kanë të mund një thirëni, min dunillah, përveç Allahon.